E me këtyrë sërish në studio, thamë se u arritën rezultate mjaft interesante në xhirën e 5 të IPKO Superligës së Kosovës. Në futboll do të shohim tabelën për të kuptuar se cilat ishin këto rezultate, për cilat thamë se disa prej tyre ishin mjaft interesante. Pra, Gjilani Ballkani 1-3, Feronikeli Drita 4-0, Prishtina Ferizaj 0-0. Këto tri takime u zhvilluan ditën në shtunë. Të dielën Trepça 89 Drenica 1-1, Llapi Flamurtari 0-0 dhe Liria Keku 6-2. Flamurtari pas barazimit të arritur në Podujev sot vazhdon kryesimin i vetëm me 13 pikë pas 5 takimesh. Në mënyrë befasuese ka 4 fitore dhe vetëm një barazim të arritur pra pikërisht sot. Në pozitën e dytë qëndron Feronikeli me 11 pikë. Në vendin e tretë është Llapi me 10 pikë. Pason Prishtina në pozitën e katërt që ka 8 pikë, por ka 4 ndeshje të zhvilluara, jo 5, sepse akoma nuk ka zhvilluar ndeshjen me Gjilanin që është një pozitë më poshtë në tabelë dhe ka 7 pikë. Në vendin e gjashtë është Ballkani pa ashtu me 7 pikë sa ka Liria e 7-a. E teta është Drenica me 6 pikë, në vendin e 9 është Trepça 89 me 5 pikë, në vendin e 10 Ferizaj me 4, në vendin e 11 të parafundit në pozitë që dërgon direkt në ligën e parë është kampioni aktual Drita, që ka fituar një prej 5 ndeshjeve të zhvilluara këtë edicion, dhe i fundit fare është Keku që është pa pikë. Me ne sonte për diskutuar për xhirën e 5, por në veçanti për takimin derbi, është kryetrajneri i Llapit, zot e Bilbil Sokoli. Përshëndetje zot Sokoli, mirë se erdhët. Me ne është edhe analisti ynë i përhershëm Besnik Kollari, përshëndetje Besnik. Mirëmbrëma Bera. Kolegu dhe opinionisti ynë Tomor Grabovci, përshëndetje Tomor. Mirëmbrëma Bera. Dhe analisti për çështet e referimit Hajriz Hajdari, përshëndetje Hajriz. Përshëndetje. Zoti Sokoli, për dallim prej herës fundit kur ishte këtu pas ndeshjes me Drenicën, Llapi pati një ecuri vërtet të mirë, 3 fitore dhe sot një barazim që nëse shohim forcën e skuadrave mund të quhet befasues, por nëse shohim tabelën, mbas edhe nuk mund të llogaritet befasues ndaj skuadrës së Flamurtarit që vazhdon të jetë lidere. Cila ishte në fakt ndeshja sot më e zhvilluar në Podujev? Ndeshje derbi, zakonisht në ndeshje derbi është vështirë të parashikohet rezultati dhe gjithmonë janë në opcion të tri rezultate. Ishte një ndeshje për Llapin shumë e rëndësishme sepse patëm një ecuri të mirë të formës tonë dhe takimin e sotëm ishim të mobilizum maksimalisht, e zhvillum takimin dhe unë po mendoj që në këtë takim ku vërtet pati angazhim maksimal të dy ekipeve, por unë mendoj që arbitri kryesor, edhe pse nuk është e imja të flas për ndarje të drejtësisë, po jam i detyruar me që është fillimi i kampionatit dhe një arbitër në një ndeshje derbi me këtë lloj të ndarjes së drejtësisë, unë mendoj se dëmton shumë futbollin e Kosovës, dëmton Federatën e Futbollit të Kosovës, i dëmton sponsorët, donatorët, gjithë ata që dëshirojnë me investu. Prandaj, jemi, unë konsideroj se... Gjyqtari ka qenë faktori kryesor që s'kene arritë fitore? Arbitri ka qenë skandaloz në takimin e sotëm, pa asë një qëllim që të muhoj lojen cilësore të Flamurtarit, organizimin, ekipin e Flamurtarit, sepse unë mendoj që arbitri në këtë takim ishte një rrëje cilë e dëmtoj rënd Llapin. Po e thëmë rënd sepse unë kam qenë në teren edhe ndarje e drejtësisë s'ka pas kriterium të njajtë dhe me që ka 2-3 raste për shembull të mos akordimi penaltista është 4 metra prej vendit të ngjarjes dhe mu më shtin me dyshu sepse ai ka qenë tendencios dhe ka pas qëllimisht këtë njërë të arbitrimit. Por rrasët kontestuese të të flasim pak më vonë, pas e të ndjekim kronikën, por të flasim për rrjedhën e lojës. Me arsytu sjellin gjithësisht kualifikimin që po e bëj unë, sepse unë dëshoj me dhënë një kontribut, sepse jam i sigurt që i njajti do t'i dëmtojnë apo ndonjë tjetër dhe do të reagohet. Derisa së është vonë, sepse është e këvillimi i kampionatit, unë mendoj se me këtë ndarje të drejtësisë dëmtohet shumë futbolli i Kosovës. Ju konsideroni që në kushtet e tjera, përkatësisht, nëse kjo ndarje e drejtësisë do të ishte më e balancuar, Llapi do të arrinte fitore sot? Jo, nuk dëshiroj, unë ta paraqykoj gjyqtarin absolutisht në asnjë sekond. Nuk dëshiroj, unë
me paragjiku në këtë formë. Unë vazhdimisht kërkoj dopsit aty ku muj unë me ndiku. Do thotë, dopsit tonë në mbrenda ekip vazhdimisht punojnë edhe ato e kompetencu në mënyrë deklarative. Gjiro pas gjiro e në të tri fitore, gjithë një, edhe pse keni pas rezultate bindëse, fitore bindëse, keni pas vazhdimisht në një farë formë kritika për lojtarët tuaj. Gja normale është ajo, kurse unë edhe sot kom kritika, por me gjithate unë mendoj se kjo ndarje drejtësisë është skandaloze edhe pa tolerueshme për një ndeshje derbi, çfarë ishte sot kjo. Mirë, a mos po kemi cilësim pak më të rëndë se sa që duhet? Fund fundit është një ndeshje. Nëse një arbitër ndikon drejt për drejt në rezultat, ndikon drejt për drejt në tabelën e klasifikimit, sepse sot Llapi është dashur me qenë në vendin e parë, nuk mundet ndryshe me u kualifiku, sepse në klub tash nuk janë më investime me dhjetëra mijë euro. Klubi Llapit edhe shumë klubet të tjera investojnë me miliona euro në klubet në këtë moment. Prandaj, ky dëmtim nuk do të kalon lehtë, ky dëmtim është shumë i rëndë për Llapin. Unë po i them sepse kam qenë prezent. Pa dasht, na mund të shohim tri raste, po na nuk mund të shohim tan ndeshje. E dini si, është, do të thonë janë raste që kanë ndikuar direkt në rezultat, nuk besoj se çdo vendim i arbitrit ka ndikuar direkt. Jo, çdo vendim, po vendimi i tij nuk ka qenë objektiv. Ka pas kriterë të ndryshëm, në momentet të ndryshme, të cilët na trenerët e përjetojmë në likurën tonë. Do thotë, a është në gjysmën e kundërshtarit, apo gjysmën e ekipit që sulmon, a është në mes fushës, a është anash, a është majtas, a është djatas, a është momentin kur bën presion ekipi, a është penaltia kur arbitri është 2 metra prej rastit, apo është largë në mes në lojtarëve, kjo vrehet. Po si do që tjetë, apo tepër me gjyqtarin që në fillim të kampionatit është një ndeshje. Për atë arsye që është fillimi i kampionatit, na duhet me reagu, shiqoni. Është kjo formë shumë e rëndë. Bajram, është një fenomen në Ligën e Kosovës. Ka pastor edhe një trener tjetër, unë do të përsëris. Unë reagoj sot në këtë arbitër, i njajti e dëmton klubin tjetër, reagon klubin tjetër. Unë mendoj se herët avon do të dalin këto dopsit, sepse unë mendoj se janë shumë të dëmshme për futbol. Mirë, ju po përjashtoni çdo mundësi të një gabimi njerëzor? Qoftë ti arbitër, qoftë një arbitër, pa dashur parajykojmë nëse ka gabuar apo jo. Bajram, një arbitër Edin Hajrizi mundet me referu 89 minuta mirë, vetëm një sekund me gabu, është subjektiv, edhe e gabon me qëllim. Nëse është gabimi që është afër, si kurse të nasot, ju do të shihni në incizim, mos akordimi i penaltis është 4 metra prej arbitrit. Do thotë, e shoja ka pastër, plotësisht situatën, edhe ndryshe se nuk mundet me u kualifikua jo. Prandaj, unë po e them për shkak të futbolit, sepse Llapi është dëmtu. Dhe na, nuk mund të akthejmë këtë ndeshje, por me reagu, jam i sigur që edhe udhësia edhe klubi do të reagon për këtë formë të ndarjes të drejtësis, sepse është tendencioze. Unë e kom pa ndeshjen dhe kemi incizu, do të analizojmë, do të shqyqojmë, po unë sot, pas jam këtë për ndeshjes, kom pas rast në rritrasmetim, 90 minuta e kom shqyqun ndeshjen. Edhe kom mendu se ndryshe kur heqet ndeshjen, kur jenë në bank, duket se je subjektiv. Po unë e kom pas drejt në gjatë për mlerësimin tim. Prandaj unë mendoj se arbitri Fatmir Tahiri sot ka qenë shumë subjektive dhe ka dëmtu në mënyrë tendencioze klubin futbolistik Llapi. Edhe tabela e klasifikimit është këtu, falë Fatmir Tahiri. I shpenzuam rreth 9 minuta duke folur për një individ vetëm. Besnik, flamurtari, a është befasia, mund konsiderohet befasime kur pas 5 gjirove është skuadra e parë në tabelë, ka përfunduar në ndeshjet me dy prej ekipeve pretendente për titull, kushtimisht sepse Drita akoma është poshtë në tabelë, por kampionin aktual dhe Llapin si mysafir dhe akoma nuk ka pasur humbje. Cili është ekipi i flamurtarit këtë edicion? Kështu mendoj që flamurtari ka bërë një punë shkëlqyeshme gjatë këtyre 5 gjirove, ka rritu prej 15 pikëve të mundshme 13 pikë, 3 ndeshje i ka zhvillu me skuadrat të cilat ose kanë fillu me Vanesë ose si Keku i cili është i penalizuar me futbolist, nuk ka do të thëtë kontingent mirë futbolistve, mirë po kunder Dritës do të thëtë ka të regulojt mirë kunder një skuadre cila është në krizë të thellë dhe sot kunder flamurtarit është mbrojt kunder Llapit, në falni, është mbrojt një mjaft mirë me qenë se Llapin, këndeshe kam shiqu, ka bo presion do të thot ka ndërtu akcione, mirë po në disa situata nuk ka reagu mirë edhe pasi që nuk është në goli, atëherë edhe rezultati baras që do të thotë flamurtari, dherë më tash ka të regu që është ekip serioze dhe
gjithë, do të thotë gjiroja, po edhe këto gjirot që kanë kalu, nuk përsho që ndonjë skuadër ka, do të thotë që po japë sinjal me ndeshjet mira dhe me imponim të lojës ku e fiton lojën shumë letë dhe të japë sinjal që do të jetë konkurent absolut për vendin e por gjatë tisë të nori, saj për këtë i përket këtyne 5 gjirove. Kjo është mendimi personal dhe mendoj që ndeshjet e radhës, në gjirët e radhës, flamurtarin që fse të fillon të arktoj kështu pik, atëre me siguri se do t'ju sjellë shumë kokëqarje e skuadrave tjera. Në sa i përket titullit kampionit është shumë herët flitet, sepse edhe vetë kontingenti futbolistëve të flamurtarit mendoj që fillimisht nuk e mundëson që të jetë pretendent për krejun e tabelit, mirë po të lashe për ju sjellë ekipe dhe do të thotë ka rritë rezultate shkëlqyshme dhe tash. Të morë, në aspekt të opinionit, në aspekt asaj zhurmës mediatike, një sensacion që po e bënë flamurtari, por atë gjiro sa do të vazhdoj, sepse parashikimet nuk janë se mund të vazhdoj shumë gjatë. Qëfar i sjellë Superligës të Kosovës? Qëfar i jep? Para se të lidhe me këtë që ju po atenconi për flamurtarin, që është një befasi e këndshme në fillimin e këti edicioni, për mu si në opinion përgjishë më shumë zhgënjyse niveli i cilësisë e futbolit Kosovës në këto 5 zyre. Nëse marim parasysh faktin që disa nga skuadra që gjithmonë kam pas renomen e futbolit në Kosovës sa i përket cilësisë e namit që kam pas, ato nga nxiro në nxiro po zhgënjejnë. Më sarojmë që i kemi 2 skuadra të cilët da kam prezentuar në arenë ndërkomtare, kampioni Dritë dhe nën kampioni Prishtina, të cilët në këto nxiro nga nxiro në tjetërën, jo vetëm që nuk po tregojnë në një lojmir, po zhgënjejnë, tërsisht qoftë me lojda për më rezultat. Dhe kjo, kur nuk e kemi Prishtinën dhe Dritën, dy pretendente për titull, që nuk janë në formën e duhur, atër s'ka se si të mund të kënaqemi me cilësinë e futbollit Kosovës. Shto këtu edhe 389 që është shumë largë formës e dëshiruar, dhe kjo bënd që duke e marrë edhe një mozaik të përmledhur këtu, ju përmendët Kekun, pavarësisht që nuk duhe absolutisht që t'inglojsh zhgënjuse për futbolistët e rritë Kekut, sepse e kam thënë edhe këtu dhe më herët në këtë studio që është modeli më i mirë se si duhet mbrojnë gjyrat e klubit, mirë po Keku po ka, asa po ka forcë mu përbalë, më pas në pjesën e dytë, po shëndrot në një loj stërvitore, cila po i hupe dhe kuptimin e lojës, pavarësi që po ka shumë gola. Pra, marë në tërsi, cilësia e futbolit nuk po më kënaqë, sepse në Prishtina Drita jashtë formës, Trepqa Tërtanon nuk po tregon formë, dhe këtë ka shfrytzuar flamurtari Shumiri, cili ka arktuar 13 pikë, dhe është befasia më e këndshme e këti edicione për fillim. Sa i përket, a do të ketë rrugtimin, a i ka sjell befasi të këndshme Superligës, sepse për blerësa nuk jonë këto të mlajat në formë, atër sigurisht që ka sjell një freski në Superligë. Unë besoj, vazhdoj të mendoj në këto befasi, sepse nëse referohemi takimin që po zhvillohet, unë për marrë shemë vetëm takimin Prishtina Ferizaj, pa dashur që të ndalim në takime tjera. Prishtina ka qene përforcuar, Prishtina i ka dy ekipe krasuar me Ferizajnë që ka filluar vonë përgaditet, ka u futur në Superligë në këtë edicion. Prishtina për 90 minuta nuk prodhon rezultat dhe ajo Prishtina në kam përshtypje që po lufton, apo më mirë themi ende po lufton, po thirët në namin dhe historinë që e ka dikushmë, po më shefet në atë histori që do duhet i ishte kundërta që kanë obligim, adje kanë detyrim që të luajnë për atë histori për të ngritur cilësinë e futbolit Kosovës. Kjo futbol, kjo cilësi vërtet është shumë zhgënjyse dhe naj shumë shpesh për parashtrojmë këtu pyetjen çka duhet kthehet publiku në stadium. Elementi kryesor është loja cilësore. Për disa nuk kemi lojë cilësore. Edhe pse në ndeshjet e fundit në kryeqytet pati publik mjaftueshëm. Pati publik sepse duhet të kuptohet fakti sepse ndeshjet janë ndaj Ferizajt. Po, duhet të kuptohet sepse janë në rrethana të tjera që po atmosfera reflektore gjitha këto me po aka cilësi ai publik për marr sepse un jam i bindur që ai publik që është në takim me Ferizajt mbasë 10% nuk do të vinë në takimin tjetër, se janë zhgënyrë se ata dëshirojnë të shohin futboll, sepse pos publikut mos haroj. Ekipet e klubit ndodhet që të mos ketë një natë të mirë absolutisht. Jo, ne kemi 4-5 ekipe, kemi që nuk peka natën e ditë. Po mirë dhe ne 0-2, me që ata nuk duhet të shërbej që publikut mos bimë në stadion. Nuk po thëm që duhet i shërbej, që është shumë zhgënjyse se a ka për çka marë për cisim me pa, sepse më starojmë ne, në shkallët e stadiumet tonë nuk ka vetëm publik thjesht, ka një smirë të lojës futbolit. Zoti Sokoli, a mund të alemonash pak referimin të pjasim për ndeshën, për dujem, cila ishte loja që është villoj Lapi sot, pëse nuk arretët fitore përves një ose dy epizodi që po e soni që referi ka ndikuar, pjesën tjetër, që ka ndikoj që Lapi nuk arretit që nëjë një gol në e flamurtarit? Është në ndeshe derbi, të dy ekipe u munduan, vërtet, edhe flamurtari nuk është rasisht ka ekip cilësor të ke fundit të jemi në këtë treg aty, do më thonë me numër të futbolistëve. Ne u munduam mjaftë, patëm raste
duhet shumë koncentrim, duhet shumë qetësi, duhet si duket kjo bara për luftën, për fitu ndeshjen dhe të dilet në pozitën e parë, kanë diku të futbolistët, deshtëm o pas deshtëm, ka pas shumë është pa një farloj presionit të futbolistët, edhe pse kemi insistu që kë presion të kontrolohet, por ja që unë e thash në fillim në këto takime, kur humben edhe shumë raste, vërtet dëshmon që duhet shumë me punu me futbolistët për me arrit formën të cilin e dëshirojmë na. Unë jam i knaqën me angazhimin e futbolistëve, me dëshirën e tyre, kemi shumë për me ndryshu, kemi shumë elementet të cilet na duhet t'i përpunojmë apo që t'jemi efikas. Prandaj në takimin e sotëm, e thash në fillim, unë mendoj se shkaktari kryesor për humbje është Referi. Mirë, e përmendë presionin dhe i futbolistëve, kjo daja në Evropë, investimet shumë të mëdhaja, a e kanë rritë presionin, por njëkosisht edhe euforin, po thuaj se në gjitha klubet, por sidomos në Podujev dhe në treve në lapit për të pritur suksesin e kësaj skuadre, a ka pak më shumë sa që duhet presion që mund t'ju pengojnë base edhe juve direkt në punën tuaj, por edhe ekipin? Jo, unë a jam për të shmërit shumë të maja që ose duhet titull ose është dështim gjithë s'ka tjetër. Kër është pytje Lapi, sepse unë kam drejt me folë në klub ku jam unë, nuk di si ndodhë në klub e tjera, ndoshta mundet me pasin nga rkese dhe në klub e tjera. Po të Lapi së? Të Lapi, mui me thonë se bordi, kryesia, do tëtë kryetari, drejtori, të gjithë janë në mështetje të punës që po e bojmë, dhe unë mendoj që ata kontribojnë që Lapit ketë ekip cilësor dhe para se gjithash me pun të arrihin këto rezultate dhe nuk ndihem në presion as futbolistet, as shtabit teknikë përshkak të investimeve që bëhen në klub. Unë mui me thonë se investimet janë njaftë të në nivel matë madhë se sa që kanë qenë vite ma erët, jo vetër në Lap, po edhe në klubet tjera, në kretë ligën, do të thotë, nuk mund të thuhet që futbolistet kanë pagën 250 euro, po kjo të është kalon... është do të fishus, po, të disa vërit të re. Prandaj, po them që Evropa, apo tendenza që shkohet në Evropë, në të Lapi nuk ndihet, jemi shumë komod, shumë të qetë në punën që po e bojmë. Normal, duhet shumë punë, duhet shumë disciplinë, shumë kushtet e cilët, për cilët tash për tash në Lapë nuk po mungojnë. Jemi afer në përfundim të aty në objekteve për cilësit të cilët unë mendoj se do t'i njajnë edhe shumë klubeve të Evropës, sepse komoditeti në garderobat, në pjeset dhomave për kontrol shëndetësore, pjesa e fitnessit, pjesa e fizioterapisë do t'jetë aty, do t'otë po punohet shumë në këtë drejtim dhe as pak nuk njihet këj presion. Vetëmi presion është të futbolistët të cilët dëshirojnë që të shpërblejnë këtë angazhim të këtyre njerëzve dhe unë mendoj që Lapi është në rrugë të mirë, do të na nevojtet kohë për një adaptim ma adekvat për një qasje ma ndryshe në atë aspektin e kërkesës për rezultate, sepse duhet të mësohemi të luim në presion për fetore, do të të fitoria duhet të vijë edhe në sajtë lojës, por edhe në sajtë asaj që obligon që të sigurohon piket të cilët qojnë në pjesën e epërme të tabeles, edhe pse na trenerët po mundohemi që me këto lojtarët t'i shkarkojmë, mos t'i ngarkojmë me këtë presion, do të këto janë problemet të zakonshme të klubeve të cilët pretendojnë pjesën e epërme të tabeles. Besnik, Feronikelja nisi disi si qetë me munges të rezultateve pa shumë zhurmë, por tashme ka apruar gogja shumë dhe është vetëm 2 pikë lërë kreut të tabeles. Ndryshimi kërë trenerit, cëfar solit e kjo skuadrë që rangoj me njerë 2 fitore radhazi?
Po tash, a mund themi që ndryshimi i trajnerit, apo Feronikeli ka po skuadër, edhe skuadra, pas Starovës, do të thotë sepse Starova arriti fitoren e parë, ndoshta kishte marrit ai këto. Po mirë, po Starova, po 13 xhiros mund të. Po mirë, tash mos arriti të bëj dy fitore rrave. Sepse është bën një punë në Starova, ka bën një punë më herët me siguri, nuk po du më arsye tu. Jo, jo, absolutisht, edhe trajnerin që ka ardhur mirë, po nuk është të marrim. Duhet komplimentu edhe trajnerin e ri që është punuar, po duhet komplimentu punën që ka bën Starova, sepse edhe 13 ndeshje mos me humb, asnjë ndeshje se ka humb Starova. Shiqon, asnjë ndeshje, edhe kjo është një rezultat. Edhe gjithmonë rezultatet që janë edhe pasi të shkon trajneri. Mirë, nëse se humb asnjë ndeshje 33, xhiron 33 pikë. Edhe nuk është sigurt se met është ligë. Edhe është fillimi, do të fillimi i stenore, janë 5 xhiro dhe 2 fitore të sjellin lart në tabelë, 2 fitore do të thotë lëviz 3-4 vende më poshtë me siguri. Çfarë ka ndryshuar te Feronikeli? Po mendoj tash në xhiron e fundit drita pedim që është në krizë mirë, po drita ka pas fillim është në fillim pjesës parë 2-3 raste shumë të mira, po të shënënte me siguri se ditë kështë me qenë tjetër. Edhe mendoj që ka qenë pas taj shumë kartoni i koq i cili umor nga futbolist dritës, pas taj ka qenë. Me qenë se edhe pas kartonit verë drita ka pas në rezultat 0-0 një rast 100% mirë, po Feronikeli me plot merit fitoj pas ati golit parë, pas taj gjithë shka ndodhe kesh të drita. Po mirë, po unë kisha mu fut pak ma detajisht të drita, mendoj që skuadar e dritës për mendimin tem në një, mendoj që kjo krizë e thellë, po vjen edhe si pasoj e futbolistëve dritës cilët kanë hup shumë energji këto ndeshjet e kupës, sepse ka qenë nivel ma i lartë shumë se i kampionatit. Mirë, po, edhe përforcimet ishën të pakta, jo shumë kushtimisht tonë, jo shumë cilësore. Unë mendoj që për nga cilësia, drita ka ekip ma cilësor. Ma cilësor se kush? Është e zakonshme. Ma cilësor se kush? Ma cilësor se të gjithë liga. Ekipin ma të mirë ligë? Unë mendoj se ka ekipin ma të mirë, sepse drita ka punu tanë vitin për kryu një grup të lojtarëve të cilët vërtet janë shumë cilësor. Tash, në qëfë se një ekipi cili është kampion, ka pas të largime shumë transishme. Nuk duhet me kryu panik të madhe për një humbje apo dy humbje. Gjdo gja mund të regulohet me qëtësi. Nuk është një humbje, dy humbje, në 4 humbje, në 5 loj. Jo, panik e madhe është kryu pas humbje së parë. Edhe është bunën tension klubi, ekipi, trajneri, dhe unë pomendoj se këtu është gabimi madhe. Ekip drita vërtet edhe me Feroniklin ka lujtë shumë mirë. Ka lujtë gjitha ndeshet shumë mirë, sepse ka ekip cilësor. Edhe duhet durim në këtë drejtim, sepse jam i sigur që drita do të kthehet shumë e fuqishme, sepse ka ekip ma cilësor në ligë. Ka ekip cilësor, ka futbolist, ndoshtë edhe nga dy futbolist në pozicion të certifikat mirë. Apo e to është se drita e ka ekipi ma cilësor në ligë? E ka drita. Ekipi ma të mirë në ligë? Po është dëshmu edhe vjetë, është dëshmu edhe me dojë edhe masë. E në largu të salitarë shumë transishëm? Janë largu mirë, po ka majtë kontingent, ka pru edhe futbolist, ka pru drita edhe futbolist aty ku i është doshtë. Edhe mendoj kështu që kanë hupë shumë energji edhe tash nuk po mund të rekuperohen. Kësa do të kërkoj ko që të rekuperohen, mendoj që drita prapë do të lujë rëllë transishëm. Mirë, po gjirët po kalojnë edhe është minusi malë që fse marim në aspektin e gjirëve dhe do të pikë të humburat të cilat janë. Skuadrat mira, mendoj që janë edhe Lapi, edhe Prishtina, sidomos Prishtina e cila me të vërtetash mund të flasim kryesia e Prishtinës edhe vitin e kalum edhe si vjetë ka ofru kushte financiare futbolit dhe shumë të mira. Pastaj kushte tjera profesionale të cilet janë si fushat, grumbullimet para çdo ndeshje do të thotë nëpër karantin dhe deri më tash futbolistët e Prishtinës edhe loja e Prishtinës për mua me të vërtetë se kam shqyrë edhe do të thotë ndeshjen me edhe me Drenicën e kam shqyrë. Prishtina ka probleme sepse nuk ka mbështetje sidomos nga reporti defanzive dhe nga ti sa mes fushor edhe vështirë se do të bëj lojt mirë në qofë se nuk ndryshon diçka josa sepse çdo skuadër mbrohet edhe kundër Lapit edhe kundër Prishtinës. Gjithashtu edhe kundër Lapit sot mendimi personal im është që skuadra e Lapit, çdo skuadër që do të vi ndaj skuadrës Lapit do të mbrohet. Ti je kem skuadrat do të thotë 3-4 skuadra që janë më pretendente që ishim cilësuna, mendoj që Lapi është dorë sulmoj, ta gjenë mjërën ata futbolist nga kratë më tepër të sulmojnë, edhe në disa situata mendoj që është doshtë futet një apo dy lojtarë më tepër në 6 meqë, sepse Lapi non-stop ka sulmu, mirë po
Flamurtari është mbrojtë edhe me më pak lojtarë, atëherë më vështirë është që të shënohet, me qenë se ka pas disa situata diskutabile edhe raste të cilat nuk e shfrytëzoi mirë, po edhe Flamurtari ka qenë rrezikshëm 2-3 situata ku nuk është rastësisht në pozitën që gjendet. Sa për Feroniklin, atëherë mendoj që Feronikli ka skuadër të mirë, mirë po tash me këto dy fitore, thash edhe me atë fitoren kundër Stavrohet me siguri se do të punojnë më qetësi dhe do të kthej vetë besimin. Edhe tash këto dy fitore kanë dhënë vetë besim atë. Mirë, po tash me ardhen e Ramadanit, një trener i cili është dëshmuar në Ligën e Kosovës, do ta shohim se si do të reagojë. Mendoj që asnjë skuadër deri më tash nuk ka jap sinjal edhe po ka formë të luhatshme. Asnjëra skuadër, për pas Flamurtarit që ka marrë këtu pikë, asnjë skuadër nuk është të tregu që ne do të jemi armë fort edhe do të bëjmë presion edhe me leci do të fitojmë ndeshjet. Deri më tash nuk kam vrejë këtu diçka. Do të thotë një skuadër të ketë qëndrueshmi 2-3 gjëra të fitoj me leci. Për pas në të gjofë se i ka 2-3 ndeshje me këto skuadrat që janë poshtë në renditën tabelare. Tomor, tabela është bënë e farë mishmashe, kemi dritën në vend para fundit, Flamurtari në vend parë, 389 në vend 9, është një farë pështjelimi i madhë. A mund kemi një katërsh që është definitivisht, mund të themi që një për e këture katër skuadra vëtë tjetë kampion dhe këtojnë pretendent kryesor për titull. A mund të ndajmë një loj një katërsh të titull, dhe pse kanë kaluar vetëm 5-0 dhe rritash. Bajram, jo rastisht në fillim me thash, kur jashtë formës është Prishina, është drita 389, të kemi edhe Kekun, kur jashtë formës... Në Liga e ka 12 klube, ka edhe tjera. Kur jashtë formës është edhe Liria Prizrenit, atëna nuk mund presim cilësi në Ligë. Duhet jemi shumë konkret. Këto tjera tas mund të kenë cilësi? Po, nuk po thëmë se une i rështova 5 skuadra, e Superliga e Kosovës i ka 12 skuadra. Në më thënë, afërsisht 50% të skuadrave nuk kenë formë. Kur këto 5 skuadra nuk kenë formë, Prishtina, Drita, Trepqa, të të nënë, qërshqushin me, ato që e tha Besniku, Prishtinës nuk i mungën asgjë. Mirë po Prishtinës po i mungojnë në lojrat dhe rezultatet. Tash, nëse këthejmë në ato që e tha profesori, statistikisht Prishtina nuk e ka umbur asnjë lojë. Por kur të analizoj mirë Prishtina, nuk e ka umbur asinoj mirë, po Prishtina përshgënjen me nërëj dhe me rezultate, sepse Prishtina është pritur në këto dy gjiro të amposh Balkanin për këzishë Ferizajnë. Dhe tashme, jemi në një situatë që këto që po thush për tabelin e klasifikimit, që nuk është për mu rasish, nuk është Feronikti dhe Lapit e në pozitët 2 për këzishë 3. është Befasi e kënsh për Flamurtari që është në pozitën e parë, po është zhgënju se pëse o drita në fund. Sa këto skuadra nuk kjo në format e nuk presim një qka më të mirë, por unë po shpresoj që do të bëhet interesant kampionati, por gjirot po shkojnë. Dhe nëse tash e thetë ju shumë mirë me barazimet të cilët kanë pasën në kone Starovës, Feronikli, mund të mos pësështë jasë një umi mirë, por nëse deli 33 gjirot barazimet tërë ku je. Këto dhe më thonë, në futbol në Kosovë, skuadra tona kam pështypjen që rratë pare kanë synim që të mos pësojnë umje, mirë por duhet rezultatit arritë edhe me lojtë bukur përsynë në njerë, sepse duhet edhe angazhim, sepse jo gjithmonë kemi lojnë atë derbi që duhet taktizohet për rezultat, sepse fundit publiku duhet ta ketë edhe një element shtesë, publiku ka dëshirë të ketë edhe lojtë cisore për që në tribuna. Pra, gjitha këto, unë pëmendoj që me vazhdimin e kampionatit, për mu, profesori tha drita ka skuadrën më të mirë, nuk e kontestoj sepse ka ekipën e mirë, po për mu pretendent kryesor, nëse referohemi lojrat, ato që i kam përcjellë, dorën e zemrë, pretendenti kryesor për mu është Llapi. Mirë po, gjithmonë, profesori është mësuar që epitetin e favoritit të bartit të rëpresionin, absolutisht. Ato që i kam përcjellë ndeshjet, për mu favorit kryesor për titull kampionës, është Llapi në këto 5 gjiro e kampionën. Besnik, edhe një pyetje për Prishtinën për të këtyre dhe njëherë, a i ka dhënë kohë pak më shumë sa që duhet Mirel Josës? E di që parimi se cilit trener është që të kërkohet kohë, thuhet që akoma duhet pritur të vijë loja, por u bë më shumë se një vetë. Ndesha me Dritën, a duhet jetë vendimtare nëse Starova për Josën, falë, për të qëndruar në kryet Prishtinës apo jo? Sepse një skuadër që kërkohet titull të kampionit, për 4 gjiro ka marrë 8 pikë. 8 pikë, mirë po kërë shqyqojmë rënditjen tabelare, atëherë normalisht gjithmonë një apshpresë. Nuk do tjetë zhgënjusën që fëse në këto gjiro Prishtina i ka rëtu 8 pikë. Zhgënjusën do tjetë në fund që fëse nuk do të shpallet kampionës. Po kjo ndodhë vitin e kaluar. Ndodhë vitin e kaluar. Êshtë interesant, ndeshja Superkupës e një ritmi shumë të mirë. Në pjesën e parë. Pjesën e parë, Prishtinës edhe Dritës, pastaj pjesën e dytë Drita, e tash kjo ritëm, edhe kjo qasjen loj e futbolizve Prishtinës, po mendoj që
të bënë me dyshu shumë. Më pa thëmë që ndryshmëri nuk ka. Për këtone, gjithmonë për duhet, më këthuj që duhet të investohet të tritë, që të kanë të mësonë, të jenë që ndryshmë, të kanë ligë më të fortë, të përbalojnë presionin, të kanë deshje gjithmonë të fortë, apo putonë, sepse edhe kjo, skuadra e Kjekut, nuk është në famër të Superligës një skuadër e tillë si Kjekut, sepse çdo skuadër që do të luajë me ta do të mundohet që ta rregulloj golleverazhin në një mënyrë. Fatkeqësisht. Fatkeqësisht, po them, mendoj që presionin duhet ta ketë, me siguri se unë kom thonë edhe Stavrovën e kanë në një mënyrë e kanë nduru shumë Ferronikeli, Josa Muçka po mbon, po përshtypja, më thash edhe më herët që kam shiqur ndeshje futbolist e Prishtinës, tash, a ka kërku treneri, apo janë, i kanë afto aftësi, diso, sepse unë nuk përshodhe dhe një mes fushor, i cili ka kreativitet edhe bën veprimet e duara në situata, kur lunë kundështori në gusht, unë nuk përshodhe një futbolist i cili mund bëjë levizje të mes fushor të Prishtinës, me siguri se nuk i ka edhe ato aftësi, ndoshta është bërë gabim aty të përforcime, sepse lapje e ka një shdrell, drita e ka një Gjevdet Shaban, i cili din situata... Në të aspekt e do Prishtina e ka Korenicën e Makendën e... Korenica nuk është në formë, e kam për cilë, këto gjerët më mirë kalu në Kupa UEFA-s, ndërsa, nuk për bëna dalim. Nuk është edhe Makenda në anën tjetër. Makenda është mirë, për Makenda nuk përkom për tjetë, edhe Makenda i bënë veprimet, më te për i bënë pej gjusën fushës vetë, fusha e kundështarit jo në atë zonën ku, sepse edhe në qyshë është Bajram, të mesi fushës mund me kalu 3-4 lojtar, 5 lojtar, ajo vlerësot me 1 euro. Të 16 që atje kur kalon dhe asiston ose shuton, ajo vlerësot e ka vlerën 500 me 1. Po së regoj, aty duhet me bo dalime. Një rezultati barabart, një humbje, gjaja parë që po komentohet është shkarkimi i trajnerit. Unë mendoj se kjo është shumë e damshme për klube. Edhe kjo... Jo, po flasim për një periud një vjeqare. Po flasim për një periud një vjeqare. Jo një ndeshje, dy ndeshje. Po vazhdimisht ka pas pakënaqësime. Joza ka ardhë gjatë kampionatit, derisa është adaptu ka pas probleme. Tash ju garantoj që ka ekipin shumë cilësor Prishtinën, edhe pritet momenti, po tash vinë deshe ku mund kalkulohet në ndonjë rezultat barabart, po asë një mënyrë nuk duhet me mendu me shkarku trajnerin, jo Jozën, po asë njenin. Shqo, një dalimi i Prishtinës vitit kalume, dalimi i Prishtinës të si vjetë është shumë i madhë, është Prishtina shumë ma cilësore, mu përshka ati kontinuitetit, drita, po ashtu në kontinuitetit, është shumë ekip më i fuqishëm. Më i fuqishëm, ju garantoj. Por tash një rezultat, në presion, me njerë duhet përgjigje trajneri. Duhet të mësohën klube, duhet të mësohën klube, që përfundojnë sezonë, të janë që ndrushëm. Nuk është me një fitore jashtë, delë në pozitën e dytë, me një... Mu që ka pun brengos të Prishtina, që disa vite. Prishtina për pare ka pos, do të thotë, 15-20 minutat e pare ka bo atë shumë presion edhe e ka shenu një golë. Ka ardhe i të goli. Tash për mu që o brengoshe. Prishtina, shumë e organizim më mbrojtje, sepse nuk më unën skuadrat me fitu. Mirë po, po mendoj, në fazën e surmet, unë e qyshe kom këqyrë, futbolist e Prishtinës kanë dollë 4 futbolist dhe një mesfëshor, qëndror, nuk kanë qe aktiv fare, nuk kanë bështet, ka pas situatë atë lojës, kur nuk kanë bështet, e ka pas rezultatë të nëzërtë. Duhet, Prishtina do të tëtë, me më shumë lojtarë të sulmoj, sepse është do skuadrë, këtë vjenë këtë teren. Edhe po morë parasysh. Trajneri që vjenë Prishtinë, nuk e nje me disin, do të gjindet ma mirë se sa Joza që e nje, si frimon e kipë. Pse duhet jetë, do mësë dëshmonisht dikur se nuk e nje me disin? Jo. Si? Pse duhet jetë, do mësë dëshmonisht dikur se nuk e nje? Kushdo që vjenë, nuk e nje me disin, nuk e din nivellin e pregatis. Jo, në Kosovë, si do mësë është e shprejnë, në vendet tjera duhet një gjusë kampionati me kalu, bërë një... Shumë shpesh për shërgohën edhe në ligat të mdoja, trajnerë shumë shpesh. Po mendojnë, në këtë rastin konkret që po bisedohet, përgjësia nuk është individuale, është kolektive. Se nuk mund të fajsot vëtëm trajneri për aqitjet zbet të lojrave, sepse duhet barë të përgjësia dhe të klojtarit, që si tha besniku. Në reagimit që i kuzve, ato tash në pëjbojmë. Jo, po flasim, nuk është që të reagimit që i kuzve. Besniku e thamir, besniku e thamir dhe rrëzgjat lojës duhet të kërkot të përgjësit të klojtarit. Se nësa ato që i vuri në spikam besniku, atër në duhet, në po analizojmë Prishtinën komplet, nuk po analizojmë vetëm jo, se si kërën e. Përgjësia lojtarë në është e pashmangë, po flasim për përgjësin që bje mbi një individ, sepse së mund të nërojë 23 lojtarë. Edhe Bekimi Sufi, edhe Joza kanë kryu një dritë, një Prishtinë,
dy shkallë më të fuqishme se sa që kanë qenë vitin e kaluar. Kjo është për me respektu. Edhe këtë duhet më jo bë me dije që durimi është ajo që do të sjellë rezultat. Duhet më qenë të durueshëm sepse kjo është diçka tjetër që udhëzit nuk e durojnë këtë çështje. Po, Prishtina ka duruar mjaft, e ka duruar një vit. Problem, mendoj se mund më zgjedh me largimin e trajnerit. E trajneri derisa të adaptohet në mjedis në rinjë në probleme shumë nga. Sepse ka fitu kupën një konkurencë, nuk ka qenë konkurencë e letë. Pas pranimit UEFA, ka investimet në, edhe presioni u rritë, edhe është ngritë në një nivel. Me qenë se nuk është në atë nivelin edhe, në shtirë se do të mri në atë nivelin që fare me ndojmë na si profesionalist, mirë po me ndoj që e ka fitu kupën edhe nuk mundu me thonë që s'ka. Edhe është teret, mirë po do të reagimi i tifozve edhe loja personalisht pone, loja personalisht për mu. Një humbje me njëherë duhet nuk shtonë. Prishtina nuk po mungojnë rezultatet, po po mungojnë loja, cisor, loja, kupën për sy. Në rezultatet nuk ka humbje, Prishtina nuk ka humbje, 5-0 s'ka humbje. Po nuk ka për 8 pikve të mërë. Se të që tjetë të këthejemi kronikave të kësaj gjiroje duke filluar nga përbale është filluar në Podujevë në dërmjet Llapit dhe Flamurtarit. Llapi dhe Flamurtari kanë barazuar pa gola 0-0 në ndeshjen derbi të gjirës së 5, në të cilën të dyja skuadrat patën mundësi të shumë të shënimi, por nuk arritën asnjëherë që t'i konkretizojnë ato. Fillimi i takimit dukshëm më i mirë për skuadrën vendase. Llapi afër shënimit në minutën e 10 nëpërmjet Festivali Demës, por nuk konkretizon. Afër golit për vendasit edhe Shend Kelmendi 2 minuta më vonë, por prap goli nuk erdhi. Në minutën e 18, Ali Dema në rastin e dytë individual provon realizimin, por Flamur Neziri reagon shumë mirë në portën e Flamurtarit. Në anën tjetër, mysafirët rastin më të mirë për të shënuar në pjesën e parë e patën në minutën e 26 kur tentoi Egzon Krasniqi, por Haxho në portën e Llapit ndal me sukses. Periudha e dytë e lojës më e barabartë, me Llapin që ka iniciativën, por jo edhe shumë raste të pastra shënimi. Në anën tjetër, Flamurtari shumë afër golit në minutën e 57 kur tentoi Alban Shilova, por gjuajtja e tij u ndal nga transversalja. Egzon Sinani i skuadrës vendase afër golit të epërsis në minutën e 72, mirë po sërish Flamur Neziri në portën e Flamurtarit vendimtar. 4 minuta më vonë, prap rasti mirë për mysafirët, kësaj radhe tentoi sërish Shilova, por as ai nuk arriti të realizojë. Kurse në 15 minutat e fundit, Llapi me topin në posedim, por pa pasur mundësi të arrijë golin. Në këtë formë takimi mbyllët me rezultatin me të cilin edhe nisi, 0-0. Mendoj që kjo pikë është merituar nga ona jonë edhe pse skuadra e Llapit dominoi në pjesën më të madhe të lojës, por kështu e ka futbolli, mendoj që në fund i patëm edhe ne rastet tona, por mendoj që barazimi është epilogu real kësaj ndeshje. Llapi ka probleme në lojë stabile, me qenë më i qetë, është shumë ngarkesë e madhe për Llapin në momente disa futbolistët ndoshta edhe luajnë më lirshëm, por unë jam i sigurt që të gjithë futbollistët e deshën fitoren, sepse kjo fetore ishte fitore e cila do të na çonte në vendin e parë dhe këtë ngarkesë nuk mujtën me përballu këta futbollistë. Tashmë kalojmë tek rastet kontestuese Hajrez. Shumë akuza në drejtim të gjyqtarit kryesor në përballje ndërmjet Llapit dhe Flamurtarit. Cilat janë rastet kontestuese që ke veçuar? Po, kemi veçuar 4 raste në këtë pallafaqim. Gjyqtari kryesor ka qenë Fatmir Tahiri, veç u përmend disa herë, Kabashi dhe Preniqi, asistent të tij. Ky s'po mduket materiali i ndeshjes Llapi Flamurtari. Kjo është në Prizren, Liria Keku. E, kjo për doko të simë për dujevë. Kjo shënimi i golit të anulluar? Kjo shënimi i golit të anulluar për pozitës si ashtë lojevë. E të vazhdojmë filmi se kemi kërku materialet nga kolegët e Supersportit për provu të pasqyrojmë sa më mirë këto raste. Kjo është... Edhe një kënd tjetër është dhe këtu mund të shënjë pastaj, një këndin e tërë. Këtu. Dhe të kthejet ashtu filmin të lëmë të pasime. Edhe pak le të kthejet, edhe pak le të kthejet, edhe pak le të kthejet i pasimit. Ves të komunikoj me regjin që ta kënë qartë ku me ndalë filmin. Kjo nuk është. Edhe pak kthe. Jo, jo. Në momentin që të ndrohet kuadri, në momentin që del plani tjetër në nalja. Shqoqohën e kompa dhe në televizionet tjera shqiet ma mirë. Po që këtu shqiet në Supersport, transmitim drejt për drejt që ka qenë. Nëse shohëm këtë rast në bosë kësoj pomje,
nuk mund. Ky është rasti. Ky është momenti ku pasohet topi. Nëse mbosti filmi, shifet lejtari, ja, shifet lejtari është me një vi, por Dora nuk e man loj. Këtu e të kemë... Dora nuk është pozicion jashtë loje. Nuk është moment i goditjes. Jo, është po që topin ku bëhe shkut për i kongës lejtari Llapit, atje për te gjyqtarit. Këtë lejtari... Moment është kë? Unë mendoj është pozitë e pastër. Këtë lejtari që shënë në gol shijet me gjëks ose me pjesën e lartë të trupit, që është një trauma e avancun, por nuk është një pamje e 100% që mujna me thonë. Është fështirë me thonë. Që me thonë, nuk është gjithë ka bardhë zetë. Jo, le cilët filmi së është do një futbolist i flamurtarit në anën tjetër. Ky rast, do me thonë, cilësot si pozitë jashtë loje. Ne mendojmë që është pozitë e pastër, është goli pastër. Po mirë, profesor, në bosh shkovet mujna me thonë që pozitë, kush e manë loje? Kush e man loj këtë rast, nëse po diskutojmë tash? Po, jo në vi me lojtarin, pozita në vi... Shijet pjesë anorë që është me avansunë, dhe mo. Shijet pjesë anorë të trupit. Është stirë me onë konstatim të tilë, qoftë nëse është pozicion jashtëlojë, qoftë jo ajlojtari... Qoftë jo pozitë zakonisht... Ajlojtari i flamurtarit atje jashtë 16 metrëshit, kryon shumë dyshime. Aja tje. Shqyqan, unë e kom pa në... Në lojtari kamën e djathë e ka do të të përmendimin të në diskutabit. Kryon shumë dëshime. Po është rrasë diskutabit, nuk është gjithë ka partë dhe zë. Eman e dhej në loj. Absolutisht që është shumë diskutabit. Këtu e kem rrasën e dytë kur kem një ndërhyre në zonë. Po shumë e vërtetë në rrugë, po këtë lejtari nuk rëzohet. Le të thotë edhe një herë, se lejtari nuk, po po vetë te ky provesh te ky nëse ku lejohet me fol. Këtë lejtari nuk rëzohet, vazhdon aksionin, prap vjen te topi lejtari i bardh, do më ngjyrë të bardh lejtari i Llapit, prap vjen te topi, topin e jek lejtari. Dhe këtë mendoj është gjyqtari është dorë të jap penallti. Kjo është po lejtë fol. Lejtë të thotë. Këtë e ka komën e majtë, më mbrojtë si flamurtarit, ndërhyrë e komën e majtë, lejtari i Llapit nuk rëzohet, vazhdo lojen, ja, arrit prap të hjek topin, dhe vje goditja, dëmohën, dueli dytë që është do është japet penalti, qysh në momentin e parë. E kemë rastin këtë kur të kënë bëjmë në pozicion jashtë lojen, nuk ndalohet, nëse komën si me këtë mënyrë këtërësune. Ja. Këtë lejtari i flamurtarit të është të fësajt. Lejtari i flamurtarit në posë... Edhe ajo tjetra maherët është e njëjtë, nuk punë është me thonë asë për këto me siguri. Jo, marë, kjo është gjysë metrë për para është. Po, marë, është shumë e vështirë. është shumë e vështirë. Po, në këtë rast e shumë. Po, lejtari të apit. Po, po, shikoj. Duhet Daniel më bazon këto vija për të thotë se kjo është ofsaid. Ajo është shumë diskutabile. Ajo është e vonë po pajtohet. Ja sigurisht lot smunë është vonë. Në rastin e Llapit akordohet ofsaid, kurse në këtë rast nuk akordohet. Imagjinoni. Domethënë kjo është më e thonë. Mund të spothamore 100%, por shumë më situat më pas se kjo se ajo para. E kemi rastin e penaltis tjetër në 16. Po, tash vjen. Ja, këtu kem një tërheqje. Lejtari... Tërheke? Po, lejtari... Po tërhekaj, po të është tërheke? Nëse... Po mirë dhe të shajë spjegon të është penaltia, pëse nuk është ta. Tërheke për dore... Këto e në arsye të ankesë. Tërheke... Oke, besit të përfundon a i rizi. Mirë, besit të përfundon a i rizi. Këtu kem tërheke shqipët pasër, shime pasër... Arbitrin të regojmë afer. Shqipëni është 4 minutë. Po dhe tjetë të qartë për publikun mendimi që është prej analisti. Këtu kem boj me një penalti që nuk gjikohet, mendoj që gjyqtari ka gabu, ka pas pozicion pasër, por nuk e ka vlerësuar ashtu dhe për mendimin tim gabon. Okej. Ja, kem po me në tjetër. Por këtu ka qenë se për mu si analist ka qenë rosti ashtë upside a jo. A është offside? Unë mendoj se fillimisht ka qenë pozicion jashtë loje. Për momentin që nuk gjyko, nuk u është referuar pozicion jashtë loje, është dorë të jepet penalti. Jo, momenti i pasimit. Është vështirë me e pa, në këtë gjerim që e kemi shumë vështirë me e pa, okej, le të provojmë, po jo, shihet. Nuk shihet. Jo, nuk ka të baj me pozit jashtë loje. Nuk mund të themi, asë ka, asë nuk ka të bëj se nuk shihet. Dhe të vazhdojnë pitë njëse nuk shqipë. Si të qofë, profesor, unë ashtu të thashë, momenti që nuk është referu pozicion një shloje, është doshtë jepet penalti, se ka ndërhyre në zonën,
Dhe u thoshtë ja për penalti. Gol janë u lumë, gol janë u lumë ka shumë dyshime për pozicion, të jemi të sinqertë. Ka dyshime, për pozicion. Këto janë dy penalti. Shiqoni në një derbi, mos me u referu dy penalti. Nuk ka logjik kjo, vërtet. Absolutisht. Vërtet është dëmtim i rënd. Dhe unë, tash kjo tabel është në sajët të Fatmir Tahirit, kështu. Nuk du me muhu rezultat. Po i bjen shumë qafë referit. Dëshiroj. Unë mënoj që nuk është asë ndeshja e para se fundit që në refer ka kapun futbolën e Kosovës, edhe këj barazim nuk është hera e para se fundit që referi ka ndiku direkt në rezultat. Konsideroj që edhe klubi Llapit, por edhe ti, më herët, në karjerën tante keni marrë rezultate pozitive në përmjet në do një gabimit gjyqtarit. Edhe kjo është e sakt. Absolutisht. Por nuk do të thot kjo, tash arsyetojmë. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Arbitri mund të arsyetojë një herë, dy herë. Jon, unaj paraqitëm tri raste. Absolutisht mund të arsyetojë. Tri raste. Është një rast. Qëllimi nuk është për të arsyetuar. Kushtarin e lëshon kurse, shiqo. Qëllimi nuk është për të arsyetuar. Ndikimi drejt për drejtë në rezultat. Bajram, tash ti ju. Qëllimi nuk është për të arsyetuar. Në asnjë formë. Qëllimi është të gjejmë dobësit. Të gjejmë dobësit që janë të karakterit subjektiv, se nëse arbitri është 4 metra prej rastit edhe nuk akordon se ka pozitën e qartë, me qenë në mesin e lojtarëve unë e kuptoj, po shumë afër, shumë të qartë e ka pozitën, dhe kjo vërtet është, në fillim të kampionatit duhet këto vërtet me u cungu këto dukuri, sa të që është e mundshme. Sepse vërtet ka investime në futbol, unë thash, kryesia e klubit janë, në mbledhje, ende më thanë, sepse me siguri se do të dalin me komunikat. Kjo është e qartë dhe këtë dëmtim duhet publikisht me e thanë. Nuk ka provume e pasyru njërën matë mirë të moshme me gjitha rastet. Goli nuk është e goli dëmtim, nuk mujna me qumë këtë pomje dëmtim, për të dy penaltit po kënë baj me penaltit. Provume e pasyru njërën. Kënë baj me penaltit, edhe të pozicioni ofsaj të flamurtori, mendoj që flamurtori është avancu nga pozita jashtëloje. Jo, flamurtori nuk është ndalë. Po, nuk është avancu nga pozita jashtëloje. Asaj përket golet të anullun, unë mendoj që në të rase duhet të i besohet gjithë asistentit. O shumë e fështirë me edhoni një qështë të mbërë. Shumë e rasti i golit të Llapit ndërprehet, kurse të rasti i flamurtarit nuk ndërprehet. Në kemi të bajme subjektivizm, oj, është rasti njajtë. Kemi dy penalti të cilët nuk referon që janë evidente, që shien, ku arbitri është afer edhe tash nëse dojmë me nëzjerë. Jo, jo, këto s'mund të mohën. Referin atërë nuk i kontribojmë. Jo, jo, ideja, absolutisht ato s'mund të mohën, me e thamë. S'pi mohojmë. Edhe ato u thanë edhe nga analisti dhe u pojtua që të paneli që ato nuk mund të mohën. Me thonë, për hirt mirëvajtjes e kampionatit sepse ndesha ka përfunduar. Ajo është qëllimi i secilit prej nesh. Nuk do të kthehet, por këto raste duhet me pas sa më pak ose fare, mundet një gabim, por nuk munden 2-3 gabime të rënda. Unë po e them e mora si shembull, kemi mirë vetra ndërprerje faulla të cilat nuk janë me kriteret njëjta, të cilat na trenerët e din Hajrizi që na i përjetojmë edhe si i përjetojmë. Është normale. Aty. Dhe ky dëmtim është skandaloz. Ky dëmtim është direkt në tabelën e klasifikimit, Bajram. E tashti nëse dojmë arsyetoj, a ke fitu? Po, kom fitu unë me gabim, të refer. Po, kjo nuk është, nuk arsyeton. Absolutisht që jo. Veprimi personali askujt nuk arsyetohet. Gjithmonë ndodh me gabim. Jo, gabimi nuk arsyeton gabimin. Po, kjo është gabim në një derbi, një refer me përvoj. Gabimi nuk arsyeton gabimin, asë një formë. Asë nuk është këtë qëllimi që të arsyetohet gabimin këtë gjyqtari. Digjo. Nuk është këtë qëllimi, nështë në formë. Në këtë ndeshje, Fatmir Tahiri ka dëmtuar rënd klubin futbolistik Llap. Kjo është. Unë këtë konstatim e du me qenë bajtimit, sepse shiet, unë thash, nëse arbitri është në mesin e futbolistve, është largë, kjo është 4 metra, 3 metra prej rastit, prej një gjarës. Dhe kjo vërtet është e pa tolerushme, sepse unë i thash, kjo është dëmtim i regullave të luest, është dëmtim i shoqatës referve, është dëmtim i federatës futbolit, është nërskomc e vogël edhe kryesisë re, e cila posa ka fillu në vend se me ndihmu, me mirëvajte, kjo e në gabimet të qëllimshme, një gjo, sepse është 4 metra, është subjektive. Mirë, kalëm në ndeshën tjetër në përbalën në dërmjetë. Qërë të ketë probleme, Hajriz? Shumë probleme do të ketë të mëdhanë në që se nuk merën masën mas të rastë. Shumë probleme të mëdhanë, se do të kemi shumë subjektivizm në ligën tonë. Absolutisht. Unë jom 25 vite këtu, 26, edhe kam ujtë me ndodhë ma herët kur kemi pas
një kampionat në fusha jo adekuate. Kur tash kur jemi në FIFA, UEFA, kjo nuk guxon me na ndodh. Kjo është drastike, kjo është skandaloze që po e thamun. Mirë, po ne nga këtu s'mund bëjmë kurrë më shumë sa më pas siru ato raste. Jo, unë po kërkoj ju më tepër me bë pos objektiv me qenë. Po mirë, a nuk ishim objektiv? Po, sakt. Po jo po doim me arsytu nga pandemia që ndodh. Na po qesim rastet. Jo, ajo është objektivizmi. Shqo, kjo tash nuk guxon me ndonjë. Rasti vlerësohet me ato që shihet. Shqoni, në referin, unë sot nuk do të flas. Në këtë referi jo nënku edhe klube tjera. Ajo është çështje tjetër. Na sot çka mund bëjmë është pasur. Jo, nuk është çështje tjetër. Është një. Po për studio televizive është çështje tjetër. Po. Për studio televizive është çështje tjetër, për emision televiziv është çështje tjetër. E tëra që ne mund bëjmë është të pasurojmë rastet edhe ato i pasuruar. Ne s'mund të marrim dënime as vendime për asnjë prej gjyqtarëve. Bile unë jam mirënjohës që jam këtu që mua më thon këtë. Po kupton, duhet me komplimentu televizionin në këtë aspekt. Por ky dëmtim duhet me has në gjykimin e gjithëve. Edhe të gjithë që jemi prezente. Po vetë pasqyrimi këtyre rasteve është gjykim. Kalojmë në ndeshën tjetër, në përballjen ndërmjet Prishtinës dhe Ferizajt. Prishtina është ndalur sërish në barazim. Kësaj radhe luajti pa gola në stadiumin Fadil Vokri ndaj Ferizaj duke arritur kështu barazimin e dytë radhazi në kampionat. Ndonë se kryestetasit kishin dominimin e topit dhe prodhuan rast të shënimi, nuk arritën të konkretizonin ato dhe në këtë mënyrë Ferizaj mori një pik me vlerë në Prishtinë. Mysaferët rezikuan të parët për mes drengashit, goditja e të cilit përfundoj fare pran portës së portierit Visar Bekaj. Në minutën e 37, Armen Dalku në tentim për ta gjetur mankendën për pak sa nuk shënoi. Edhe në pjesën e dytë, Prishtina provoi e para përmes mankendës e Kalidit, por SHDD nuk e gjetën cakun. Në minutën e 69, portieri Armen Blakçori e priti edhe tentimin e Alanja Sharoskit. 7 minuta para fundit të kohës së rregullt, Blakçori shpëtoi Ferizajn duke i thënë jo goditjes së Kalidit. Për mysaferët, rastin e fundit në ndeshje e pati Ervin Kaçar, i cili gjuajti mbi port. Por fundimisht, Prishtina 0, Ferizaj 0. Që duhem pak në mes fushë, në shpërdamje në topit sa më shpejt nga mezi fushës, edhe them se Ferizaj e meritoj barazimin, me meritoj pikën. Besoj që luftun e meritun, këshim qenë pak ma cinik, dytë rrë rastin, pjesën e dytë, nështë edhe shumë arrit me denu mirë, po realisht Prishtina ka pas ma shumë loj dhe me ndoj që jam i knaqër me barazimin. Vazhduan debatet për ato raste, edhe gjatë kohës sa ndaqem kronikën e përballjes ndërmjet Prishtinës dhe Ferizajt. Hajriz, çfarë pati kontestuese nga kjo takim? Kemë veçullur këtë tri rastin. Tefik Maloku është gjyqtar kryesor, Jakupi dhe Baliqi asistent të ti, Çaka gjyqtari 4. Kemi bëjmë në pozicion jashtë lojë, është një rast, me të vërtetë është edhe këtu është rast diskutabil, po si do të qoftë, këtë rastë duhet të besojmë gjyqtarëve. Fështirë me edhe në vlerësimin këtu. Po. Le të vazhdojmë filmi. Ja, këtu referohet pozitë jashtë lojë. Unë nuk e shoh që është pozitë. Fështirë me edhe në vlerësimin, fështirë. Jo, këtë edhe në erdhë është bashkë më interesant. Hajde ta shohim sërish. Është ngritë flamurja, po. Është me këtë kamerë, është vështirë me... Po që është lojtarin atje. Yes. Këtu është momenti. Qërë lojtarin atje. Qërë gjithë mund, a i lojtar është me trëmë këtë pjesë, këne i lojtar është i maj avansun me pjesën e nërë. Kënë mes ka gjasë që e mbonë. Kënë mes ka gjasë që e mbonë, po. Së të qofë nuk e kemë... është shkirë me marë vendim të sakë. Ashtë të po. është trupe. Via e 16 që mund të krahasot, sepse është një paralele geometrike që mundën me u matër, se është shumë shtirë. Po jam vërsime, për afërse është 100% nuk jepë, po është shumë. Kemë rastën e dytë kur kemë bëjmë me simulim, këtë shumë drejtë gjyqtari. Kjo po shihet edhe pikë këtu, i cilë është tostë të simulim. Jepë simulim. Makendës, ha? Po. Ja, këtu këtë cenë litore dhe tash bje për toke, gjyqtari ndalën lojën dhe jepë simulim karton dhe. Dhe rastën e tretë e kemë kur kemë një lojë me dorë këtë, kërë godet lejtojnë në dorë, dhe mund këtë pjesën e mrapme, edhe këtë gjyqtari vepron shumë drejtë, ose nuk ka qëllim, topi i lypë dorën, një dorë atë topin, edhe këtë këtë bëjmë me një veprim, vendim drejtë gjyqtarit. Kështë
s'po me zëmë, s'po bëjka, s'po shijet, po me gjitha të verizi, thotë që... Ja, këtë e kemë. A, po bjene dhe pi kokës, po i bjene. Po mduke të fillim eshtë kokë, mandë e kokë. Në kokë nuk kemë, po është direkt topin këtë në krahënorë, me thonë, së ndorë, dhe këtë s'ka qëllim, nuk ka dashje dhe këtë gjithëtore dhe pranë shumë drejtë. Karim tani, tullin të tri rastet nga këta kema, karim tani në Drena Sport ndjekur kronikën nga fitoria Feronikerit ndaj Dritës 4-0. Katër gola për humbjen e katërt me radhë të Dritës në kampionat. Feronikeli e kam poshtur kampionin aktual me rezultat të thellë 4-0 në kuadër të gjirës së 5 të Superligës së Kosovës në futbol, duke arritur fitoren e dytë rresht në ndrejtimin e trajnerit Zekirio Ramadani. Vendësit dominuan tërsisht takimin dhe krijuan shumë rast të shënimi, të cilat i patën edhe misafirët, por në numër më të vogël. Pas 5 minuta shloj, Artur Magani lëshoj mundësinë e parë të mirë. Brenda 5 minutash, Bardhe Kaltërit ju afruan golit për mes Hazin Ezirat dhe Endrit Krasnishit, këj fundit që loj traversën. Që nga minuta 37, Drita mbeti me një lojtar më pak në fush pas 2 kartonove të verë të Bujar Shabanit. Më pas, vendësit provuan të shënonin për mes Maganit dhe Zhean da Silvës, goditjet e të cilve i ndali portieri Edvan Bakaj dhe pjesa e parë umbyll 0-0. Në pjesën e dytë, Drita let ka mundur të kaloj në epërsi, por në minutën e 60 duelin 1-1 me Hajin Ezirajn e fitoj portieri Florian Smakiqi. 2 minuta më vonë, Nikli kaloj në epërsi prej 1-0. 2-7 shkurtit në fush, për Parim Islami e zëvendësuesi Mendurim Hoti prodhuan golin në ajer, këj fundit shënoj me kokë. Në minutën e 76, sulmuesi Kastriot Regja realizoj bukur ndaj ish skuadrës për 2-0. 5 minuta para fundit të kohës së regull të sfidës, tentimet e Nezirajt Elivorekës Indali Smakiqi. Në aksionin vijues, industrialistët e trefishuan e përsi në 3-0. Hoti e arriti golin e dytë personal. Të dytin gol e shënoj edhe Regja pas harkimit të Yll Hoxhës për rezultatin përfundimtar Feronikeli 4 Drita 0. Unë mendoj që motivimi ishte në nivel të lartë të ekipit edhe mendoj që gjithse qëri futbolistë dha sot maksimumin, normal të ne kishim edhe një futbolist më tepër, mendoj që menaxhuam mirë këtë situatë dhe arritëm të shënojmë 4 gola. Të shënosh Dritës 4 gola edhe pse me një futbolist më tepër nuk është punë e lehtë. Unë mendoj që momenti krucial që ndeshja humbi ishte kartoni i dytë i verë, që ka mendoj që dy kartonat i ndonë shumë lehtë, edhe mendoj prej minutës 35 me një lojtar më mangët, mendoj që në pjesën e dy derit e goli parë, mirë mbajtë mas golit parë, filloi ekipa për dëshirës më dhe me dalë me bo gol. Ndoqim kronikën e fitores të Feronikerit ndaj Dritës 4-0, rastet kontestuese nga kjo ndeshje, Hajriz? Kemë edhe këto tri raste. Raste e parë kemë të një ndërhyrje, këtë lejtare i Feronikelit largoni të për një të rëzikshme, po për fatë nuk komën e lejtarit. Këtë gjyqtari është shumë ofër me të drejtë jep goditje indirekte, sepse komën është ngritur me toka, por pa kontakt. Por këtë kënë bojmë dhe mërë kënë bojmë që lejtarit dojnë me qëru e sopet. Ja, këtë vjen lejtari Shabon, ja, që shko për fyta të lejtarin. Dhe këtë gjyqtari me të drejtë jep karton të verdhë pikës parë litohet se ka shku ashpër, dhe kartonin e verdhë për Shabonin e për këtë cilë e sportive. Kartonin e verdhë i Bujar Shabonit? Po, kartonin e parë i Bujar Shabonit. Okej. Fondë ku kanë qëtësu mirë. Këtu e kemë një ndërhyja, përshë këtu e kemë ndërhyja në rëzikshme, ndërhyja e dytë e Shabonit, gjyqtari këtu me të drejtë jep goditje dënime dhe kartonin e dytë të verdhë dhe pasta i kuqë. Ja, këtu kemë bojmë me një start pa kontrolur. Kjo ka ndodhë dhe rezultati 0-0. Po, këtë gjyqtari ka gjithë kanë kontrol, është ofër, ndalën lojën, kartoni dytë i verë, i kuqin me të drejtë. Po, gjyqtari së mund të marë barën për veprimet e kapuashme të futbolistëve.
Si edhe këtu kemë rastin kur lejtarët e Fenikelit kërkojnë penalti, edhe këtu është një vendim i drejtë i gjyqtarit, se se kemë bajmë një devijim pe komën dorë, lejtarët duke rrëzim me sipër, gjithmonë lejtarët para se mërzu e ka dorën mbrojtëse për trupin, gjyqtarit është e ofër pamjen shumë mirë, vendim shumë i drejtë i gjyqtarit. Do të luajmë me dorë, Ajriz. Unë? Po luajmë me dorë është në 60. Po topi devijuar, topi është i devijuar. Devijum, do të thon, po mor parasysh, qysh e prek me dorë nuk është penalti. Këtë kemi lejtarë, jo, këtë ndallojnë raste. Topi devijum pe topit, pe trupit. Gjithmonë ai, nëse ta nxet ty dorën që konart nuk është, nuk kanë bëj sa nuk na dorë natyrale dorës. Dorë natyrale, po. Po në këtë rast lejtari është në rrëzim me sipër, lejtari do të mbrojë trupin. Në drejtim portës po shkon. Po lejtari është në rrëzim me sipër, lejtari do të mbrojë trupin, nuk rrëzohet kërkosh me dorë me vetu dorën dhe murzu, do më lejtari është në rrëzim me sipër. Topi vjen devijum pe komës. Edhe dora shkon normalisht duke u mbështetur. Duke mbështetur tokë vendim shumë i drejtë gjithë. Atëherë këto janë gjitha nga Drenasi, kalojmë në Xhilan për të parë kronikën e ndeshjes Xhilani Ballkani 1-3. Studio besoj se do të vazhdoj debati për ndeshjen Llapi Flamurtari akoma. Ballkani e ka njoftuar Xhilanin me humbje. Në stadiumin e qytetit në Xhilan, Suaregasit fituan me rezultat të pastër 3-1 për ballë vendësve duke arritur fitoren e parë në drejtimin e trajnerit Sami Sermazaj. Pas 5 minuta shloj, Ballkani rezikoj për mes Jetmir Topalit e Blend Baftiut. 5 minuta më vonë, Trevin Cezar nuk arriti të amposht portierin Armen Drugji. Në minutën e 16, qendër mbrojtës i Visar Berisha shënoj për 1-0 pas harkimit të arbër për tokët. Xhilani e barazoj rezultatin në 1-1 me anë të Vilfor Hysës në minutën e 28. Gjasht minuta më vonë, Jetmir Topale shënoj gol të bukur me kokë për të rikthyer edhe njerë Balkani në e përsi kësaj radhe 2-1. Në fund të pjesës së parë, Cezar e kaloi edhe Rugjin, por topin nga vija fundore e largoi potoku dhe rezultati nuk ndryshoi. 8 minuta pas fillimit të pjesës së dytë, Baftiu tentoi për mysafirët. 1 minutë më vonë, Donat Kaqiu i tha jo edhe gjuajtjes së Besnik Krasniqit. Rastin më të mirë për ta barazuar rezultatin e lëshoi Cezar në minutën e 72. Disa sekonda më vonë, Egzon Shabani shënoi super gol ndaj ish skuadrës për e përsin 3-1 të Ballkanit. Dere në fund, Xhilani tentoj të bënte diçka më shumë, por nuk arriti pasi mysafirët menaxhuan mirë pjesën e mbetur të lojës. Rastin dytë, të më dhënë, nuk ka ndodhur asnjëherë lojtari të rri në tokë dhe arbitri ta filloi ndeshjen. Edhe, nuk e di, kjo ka qenë ushtaj e pika kur ne ramë munduam prapë të kthejmë rezultatin të aborazonim sa më shpejt. Edhe natyrisht i dolëm nga detyrat, pastaj nuk ishte asë qërësi të lojës, filloj loja, e kam cek edhe mare që nuk e kemi 100%. Të më dejtën jam jeshtë zakonisht i knoqër me parashitjen e lejtarëve, mendoj që suksesi i takon atyre, për arsye se gjetëm një mirëkuptim në detyrat taktike, duke parë forcat tona, duke parë forcat e kundërshtarit dhe bëm një mënyrë lojës e cila rezultat jetë efektive. Ballkani arrin 3 pikë në Xhilan. Hajrez, ka ka kontestuese diçka nga kjo përballje? Një rast. Gjyqtar kryesor ishte Mehmeti, asistent Zeqiri se Kiraça. Kur shënohet golli i dytë i Ballkanit, këtë gjyqtari ka një vendosje të gabuar. Gjyqtari është dashur të jetë më mbrapa. Mirë, po lojtari i Xhilanit pse ka me di shtrit aty? Po, këtë pikë. Kjo më anë se është se ka vendosur gjyqtari. Me këtë filmin pa godit topi. Ja, aty lejtari i Ballkanit godet apo shty nuk po shifet mirë. Një lejtar Xhilanit, ja, që aty ku e rëzon, gjyqtari... O, gjyqtari pa me e pa të shumë mirë. Jo, gjyqtari tash... E të vazhdojmë filmi tash, hajtë? Shumë filmin e... Ja, gjyqtari këtë nuk ndërmer asë i mos është dasht të ndalojnë, të mos lejoj zhvillimin të mojë goditjes,
t'ju tërhek vrejtën ose të qërtoj me ndonjë karton, këtë gjyqtori lejon lojën më zhvillu, për mu ka gabu, se është dosht, u dosht e evidentej, se aty lejtori gjilon të është shtrirë për tuke, dhe kjo është gabim për gjyqtori. Në këtë rastin nuk duhet lejoj që loja të vazhdoj, dhe tjetë ka opozicionin e gabun, aty, gjyqtori gjithmonë t'i ketë pomin, ka 16 meqe, jo t'a shikoj të upin kur nisët se ato, në Superligë kemi sistemin e kufje, është doshtë të asistohet, po, ajtë jetë maj vëmenshëm se pikat ma diskutushme janë në zonën e penaltisë. A ka diska tjetë nga këtë akim? Jo, vetëm këtë rast. A tërë kalim në ndeshën është zhvilluar në Mitrovicë, Trepça 89, Drenica 1-1. Trepça 89 e Drenica kanë barazuar 1-1 në ndeshën e të cilën të dyja gola të shënuan nga penaltit dhe loja nuk ishte e nivelit që pritej. Sido që të jetë, përvendasit takimi nisi mjaft mirë, që në minutën e dytë u akordua penalti, por këtë ndërhyrje ndaj kapitenit Maljoku. I sakt nga pika e bardhë, që ndërmbrojtës i Mariglen Shoshi që shënon për 1-0. Në vijim të takimit 89 shqipati më shumë kontrolin e topit, por nuk e konkretizoj atë me rastet të mira. Kurse me kalimin e minutave, Drenica nisi të fitoj teren dhe të bëhet skuadrë më e rrezikshme në kërkim të barazimit. Në një situatë të ngjashme, Drenica fitoj penalti në minutën e 38. Nga pika e bardh, i sakt, veteranit Taulant Dajaku që realizoj për barazuar në 1-1. Pjesa e parë mbyll me këtë rezultat, kurse në periudën e dytë të lojës, të dyja skuadrat patën disa raste e gjysmë raste, por asnjë prej tyre nuk u konkretizua, dhe në këtë formë takimi u mbyll me rezultatin 1-1. Mendoj që është një rezultat që nuk i përshtatet objektivat tona. Kishim sëllim për të marrë pikët, edhe pse futbolli ka brenda tre rezultate. Nuk realizuam ato objektiva që kishim pra për këtë ndeshje. Unë mendoj që pjesa dytë ka qenë shumë më mirë se sa e para, patëm dhe raste, edhe pjesën e parë kemi pas raste. Edhe pse skuadra nuk po luan gjatë gjithë kohës me një standard pra të luajë gjatë gjithë kohës ekuilibruar. Një rezultat real i krejtë të pilogut ndeshës barazimi. Ndaqëm kështu dhe kronika në ndeshës e zhvilluar në Mitrovicë, dy penalti ha i rizakallë, që ka tjetër a veç penaltit? Të dy penaltike. Të shohen pra. Këtë kemë minutën e tretë, ku lejtari Drenicës në dërhynë në lejtari në Trepçës, gjyqtari me të drejtë ja penalti, ja kemë kontaktin në komë, lejtari ka në kontrol të upin, qëllimi ka qenë për të upin, po ja që e ndërhyjnë e lejtari, vendim shumë i drejti gjyqtohet penalti. Edhe penaltia dy të portiri ndërhyjnë e lejtarin, lejtari me të ku që dëmo arrinë të jetë i parit e të upin, largë... Drezi portirit i portokalt, ha? Po, i portokalt. Të lejtari Drenicës përfiton me të upin, portiri ndërhyjnë penalti dhe kartoni vërë me të drejti. Dhe kjo është për me komplimentu. Më përdujem ka qenë ofërë se ka referu. Dhe më thonë, këto vendime bënë që futbolet tjetë atraktive dhe të shkojnë për para. Kalëm në ndeshën e fundit Liria Keku 6-2. Ashtu si që dhe prite i Liria ka arritur fitore të thellë në përballje me Kekun në ndeshjen në të cilën skuadra nga Prizreni dominoj pothuajse që nga fillimi i takimit. Si do që të jetë, Keku rezistoj mjaft mirë në gjusë më orëshën e parë kur rezultatin beti i pa ndryshuar. Por në minutën e 30, sulmuesi me përvoj Fate Karahoda realizoj për të dhënë Liris avantajin në 1-0. Vetëm 10 minuta më vonë, qëndrim gashi i skuadrës vendase shënoj për 2-0. Kurse fare në finisht të pjesës e parë, Liridon Fetaj e ngritje përsin e Liris në 3-0. Dominimi i plot i Liris vazhdoj edhe në pjesën e dytë. Kapiteni Robert Gjera i shënoj nga pika e bardhë për rezultatin 4-0 në minutën e 55. 10 minuta më vonë, përkatësisht në minutën e 65, Keku arritet të realizoj për erë të parë në këtë takim. Stulçaku shënoj për 4-1. Mirë po vetëm 4 minuta më vonë, qëndrim gashi me golin e dytë personal e ktheu avantajën e 4 golave për Lirin, përkatësisht rezultatin 5-1.
në minutën e 75 edhe një penalti në këtë takim, kësaj radhe për skuadrën e Kekut. Isak nga pika e bardh, Adhegra i Qefsi që shënoj për 5-2. Kurse fare në finesht të takimit për kacisht e minutën e 89, Fatih Karahoda që e hapi serin e goljave e përmbylli ato me këtë gol për të vendosur rezultatin përfundimtar, Liria 6, Keku 2. Mendoj se prej fillimit ndeshjes kemi qenë mobilizum për këtë ndeshje, pas që javën e kalum umbëm në kundër flamurtarit. Mendoj se gjatë gjithë ndeshjes kemi dominu dhe arritëm një fitore të merituar. Patëm 4-5 rastet e rezultati 0-0, mirë po mësë përvoja futbolistëve cilët vërtet janë shumë të ri për të barën e ekipes në Superligë. Në disa momente u shfaq, kështu që në disa gabime elementare dhe e shfrytëzoi kundërshtari dhe na bënë gol. Ja po jo. Ti shohim edhe ato. Shumë penalti të referuara, shumë të pareferuara këtë xhiro. Këtë kem penaltin e po, nëse ka mundësi me këtë filmin e Betullahu ishte gjyqtar kryesor. Ja. Këtë e kemë rastin, këtë të tërjek dhe më litojnë dalën, penaltime të drejtë. Edhe këtë kemë një ndërhyrje nga mropa, gjyqtari është ofër penalti dhe këtë kemë dhe kartunin e verdhë. Dhe më vendim shumë i drejtë i gjyqtarit. Mirë, atëherë, këto ishin gjitha rastet nga gjiroja 5 të Superligës. Faleminderit shumë që ishit pjesë e emisionit tonë të sëntëm. Do vazhdojmë rrjedhën e emisionit me çiftet e xhiros e 6 të IPKO Superligës së Kosovës për të vazhduar më pas edhe me ligën e parë dhe rezultatet e xhiros së 4 në ligën e parë dhe për të kaluar në sportet tjera. Keku Drenica, Ballkani Trepça 89, Ferizaj Gjilani, Drita Prishtina, Flamurtari Feronikeli dhe Liria Llapi janë çiftet e xhiros së 6 në Superligë, kurse në ligën e parë janë zhvilluar ndeshjet e xhiros së 4. Rezultatet janë këto: Dukagjini Vllaznimi 0-0, Istogu Trepça 0-1, Fushkosova Besa 1-0, Dykorriku Kika, penalti, Dykorriku Kika 1-3, Ramisadiku Oniksi 2-3, Vushtria Vllaznia 2-1, Bashkimi Korete Vitia 1-1 dhe Drenasi Arbëria 1-2. Oniksi është i derë, pas 4 xhiro shka 10 pik, pasohet nga Vushtria me 9, Arbëria po ashtu ka 9, Vllaznimi dhe Dukagjini kanë nga 8 pik, Besa, Kika, Vitia kanë nga 7, Fushkosova 6, Bashkimi 5. Në pozitat pasuese janë Drenase me 4 pik, Ramisadiku, Istogu, Trepça me nga 3 dhe Vllaznia me 1 pik, kurse Dykorriku i fundit pas 4 ndeshjeve nuk ka fituar akoma asnjë pik. Kemi kaluar tani në handball, do të shohim rezultatet e xhiros së parë. Janë zhvilluar takimet e xhiros hapse pra të Superligës së meshkujve. Ajo e femrave nuk ka filluar akoma. Në Superligën e meshkujve në xhiron e parë janë arritur këto rezultate: Prishtina Drita 27-30, Samadrexha Kastrioti 19-44, Trepça Besa 18-37, Drenica Vushtria 26-20 dhe Vllaznimi Zhegra 36-25. Skuadrat që kanë shënuar fitore kanë nga 2 pik, ato që kanë humbur janë pa pik. Do të kalojmë tani në kronikën e derbit të kësaj xhiroje të zhvilluar në kryeqytet ndërmjet Prishtinës dhe Dritës. Fillimi i edicionit të ri të Superligës së handbollit tonë ka dëshmuar edhe në mënyrë praktike atë që është parashikuar. Se ky edicion do të jetë shumë më garuës, të paktën për pozitën e dytë e të tretë në tabelë, duke pas parasysh se për titull sërish Besa Famgas duket skuadër e pa konkurrencë. Një parashikim i tillë u vërtetua edhe nga fitoria befasuese e Dritës në kryeqytet në përballje me Prishtinën, skuadra që zhvilluan takimin derbi të xhiros së parë. Fillimi i takimit dha përshtypje se Prishtina do ta kontrollojë lojën pa shumë problem. Kjo skuadër arriti që fal efikasitetit në sulm të ketë vazhdimisht të përsitë lehtë, kurse pjesën e parë e mbylli me avantazh të një goli, 14-13. Prishtina luajti më mirë edhe për 15 minuta në pjesën e dytë, por në 15 minutëshën e fundit të këtij dueli, Drita tregoi lojë dukshëm më të mirë dhe ishte skuadër e paarritshme për Prishtinën. Kosisoi skuadra xhilanase në fund arriti fitore me rezultat 30-27. Lojtarët më efikas të Drita në këtë takim ishin Cimili me 7 e Magjera me 6 gola. Kurse te Prishtina u dallua Oltion Beshiri që shënoi 9 gola dhe ishte handbollisti më efikas i takimit.
Ndërkohë, klubi i femrave Shqiponia ka zhvilluar ndeshjet e veta në arenën ndërkombëtare. Klubi i Shqiponisë është përballur me skuadrën Spono Eagles të Zvicrës, skuadrën nga e cila ka pasur humbje në të dyja takimet me rezultat të thellë të përgjithshëm 71-28 dhe në këtë formë është eliminuar nga përfaqësimi në garat ndërkombëtare përkatësisht në rrethin e parë të Kupës së EHF-it. Kësisoj, Shqiponia bëhet klubi parë i Kosovës që eliminohet, kurse në anën tjetër, siç e dini, një javë më herët Besa Famgas në fakt tash quhet, ka arritur të kalojë rundin e vet të parë në kuadrin e garave evropiane. Sigurova që në periudhën e parë, në të cilën Sokol Poru tani jemi me basketbol, si që thamë edhe në yrit e emisionit, në kryeqytet u zhvilluan takimet e Superkupës, si ndër femra ashtu edhe ndërmeshkuj, në të dyja ndeshjet Prishtina mposhti skuadrën e bashkimit. Do të ndjekim kronikën. Zomobile Prishtina e kam poshtur me lehtësi në Superkupën e Kosovës kampionin bashkimin me rezultat të thellë 88-50. Falë shumë për forcimeve, kryeqytetasit ishin largë më të mirë se sa kundërshtari dhe nuk qenë nevoja për inkuadrim në lojë të Dardan Berishës. Bardhe Kalterit e nisën shumë mirë takimin duke krijuar e përsi të qëndrueshme prej 19-2, ndërsa vazhdoj dominimi i tyre dhe qeregu i par umbyll 20 pik e përsi 27-7. Edhe qeregu i dytë ishte i ngjashëm me të parin. Prishtina të odhequr nga Davis e Bunjaku me seri për 15-5 ngritje e përsi në 30 pik që ishte më e larta në këtë takim, 42-12. Me lojë efikase, Prishtina vazhdoj edhe në pjesën e mbetur të ndeshjes dhe në këtë mënyrë e fitoj trofeun e parë sezonal. Lojtari më i daluar në këtë sfit ishte Davis me 18 pik të shënuara, për derisa të bashkimi i vetmi me pik dyshifrore ishte Michael James me 10 pik të shënuara. Basketbolistët e Prishtinës e kanë nisur me trofe edicionin e ri pasi kanë poshtur në kuadër të Superkupës bashkimin 71-68 në një ndeshje të luftuar deri në sekondat e fundit. Bashkimi ishte në e përsi gjatë gjithë takimit, por në qeregun e fundit, kryeqytetasit u treguan më të mira duke e shkrirë e përsin prej 10 pikëve falë lojës së mirë nga Irma Konjusha dhe Marigona Rushiti. Vendimtare në fitoren e Prishtinasve ishte Rushiti që 50 sekonda pa përfunduar ndeshja u tregua e sakt për 3 pik duke kaluar skuadrën e saj në e përsi prej 3 pikëve 71-68. Në aksionin e fundit për misafire dështoj për 3 pik Amerikania Denis Ashau duke bërë që ndeshja të mbyllet në të mirë të Prishtinës. Pas diskutimit për sportin vendor, është koha për atë ndërkombëtar dhe si zakonisht do ta nisim me Premier Ligën Angleze, ku është zhvilluar gjiroja e 5 dhe janë arritur këto rezultate: Tottenham Liverpool 1-2, Huddersfield Crystal Palace 0-1, Manchester City Fulham 3-0, Newcastle Arsenal 1-2, Bournemouth Leicester City 4-2, Chelsea Cardiff 4-1, Watford Manchester United 1-2, Wolverhampton Burnley 1-0, Everton West Ham United 1-3 dhe nesër zhvillohet sfida ndërmjet Southampton dhe Brightonit me fillim në orën 21. Në tabel vazhdojnë të prinë Chelsea dhe Liverpooli që kanë pikë të plota nga 5 gjirot e para të elitës së futbolit anglez. Në vazhdim edhe kronika nga ndeshjet kryesore nga Premier Liga. Në gjirën e 4 të La Liga Spanjolle janë arritur këto rezultate: Huesca Vallecano 0-1, Atletico Madrid Eibar 1-1, Real Sociedad Barcelona 1-2, Valencia Real Betis 0-0, Atletico Bilbao Real Madrid 1-1, Leganes Villarreal 0-1, Espanyol Levante 1-0, Real Valladolid Deportivo Alaves 0-1 dhe Sevilla është mundur nga Hetafe 0-2. Nesër zhvillohet edhe takimi përmbyllës i javës së katërt ndërmjet Gironës dhe Celtës. Në tabel pikë të plota nga 4 ndeshjet e para ka vetëm Barcelona që pasohet nga Real Madridit Celta e kështu me radhë. Në vazhdim do të ndjekim hapin falës të Real Madridit si dhe fitoren e kampionës aktuale të Spanjës Barcelonës.
Kalojmë tani në kampionatin italian, ku po ashtu është zhvilluar gjiroja e katërt, Inter Parma 0-1, Napoli Fiorentina 1-0, Frosinone Sampdoria 0-5, Roma Kievo 2-2, Juventus Sassuolo 2-1, Genoa Bologna 1-0, Udinese Torino 1-1, Empoli Lazio 0-1 dhe Cagliari Milan 1-1. Nesër zhvillohet edhe dueli i fundit i javës së katërt të kampionatit italian ndërmjet Spallit dhe Atalantës. Në tabelë prin Juventusi që ka pikë të plota nga 4 ndeshjet e para, 12 sosh dhe pasohet nga Napoli, Sassuolo e kështu me radhë. Në vazhdim, dy golat e parë të Cristiano Ronaldos në kampionatin italian me Juventusin si dhe zhgënimin e radhës të Interit. Kalojmë tani në Bundesliga, ku zizavonisht ligjin e bën skuadra e Bayernit të Münchenit. Në gjiron e tretë janë arritur këto rezultate: Dortmund Frankfurt 3-1, Leipzig Hannover 3-2, Mainz Augsburg 2-1, Wolfsburg Hertha Berlin 2-2, Düsseldorf Hoffenheim 2-1, Bayern München Bayer Leverkusen 3-1 dhe Mönchengladbach Schalke 2-1, Werder Bremen Nürnberg 1-1 dhe Freiburg Stuttgart 3-3. Në tabelë Bayern i Münchenit ka 9 pikë dhe me nga 7 janë 3-4 ekipe poshtë skuadrës bavareze. Në vazhdim e ndjekim edhe kronikën nga ndeshja Bayern München Bayer Leverkusen. Dhe liga e fundit për sonte, ajo e Francës, Nice Rennes 2-1, Paris Saint-Germain Saint-Étienne 4-0, Co Lyon 2-2, Dijon Angers 1-3, Amiens Lille 2-3, Montpellier Strasbourg 1-1, njëjtë sigur se ndeshja ndërmjet Toulouse dhe Monakos, Nantes Stade Reims 0-0, Bordeaux Nîmes 3-3 dhe Marseille Guingamp 4-0. Në tabel pikë të plota ka vetëm Paris Saint-Germaini që vazhdon të fitoj në Francë dhe pasohet nga Marseille, Lille, Toulouse e kështu me radhë. Do të shkojmë tani edhe ndeshën ndërmjet Paris Saint-Germainit si dhe kundërshtarëve të Saint-Étienne e fituar nga skuadra kampione me rezultat të thellë 4-0. Saint-Étienne. Po të nderuar, ju falenderit për vëmendjen, bashkë do të shihemi edhe të dielën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbrëmje.